Radio Një prezanton Libri i urtësive Ibn Kaim El Gjauzije Urtësi dhe këshilla Ati që nuk i bëjnë sytë dobi, as veshët nuk i bëjnë dot. Ndërmjet Allahut dhe njeriut ka një perde dhe po ashtu edhe ndërmjet njeriut dhe njerëzve të tjerë ka një tjetër perde. Ai që gris perden që ka ndërmjet ti dhe Zotit, edhe Zoti do t'i gris ati perden që ka ndërmjet ti dhe njerëzve. Njeriu ka një Zot të cilin do t'a takoj dhe një shtëpinë të cilin do t'a banoj, ndaj duhet që ai të kënaqë Zotin e ti para se t'a takoj dhe të ndërtoj shtëpinë e ti para se t'banoj. Humbja e kohës është më e shtrenjtë se sa vdekja, sepse humbja e kohës të largon nga Allahu dhe bota tjetër, ndërsa vdekja të largon nga kjo botë dhe njerëzit e saj. Dynjaja që nga fillimi e deri në fund të saj nuk kushton as edhe sa një orë siklet. E si i bëhet halli një sikleti të përjetshëm? Diçka e dashur sot nesër bëhet e uryer, dhe diçka e papëlqyer sot nesër bëhet e dashur. Fitimi më i madh në këtë botë është ta prekuposh veten në çdo kohë me atë çka është më parsore dhe më e dobishme për ty në botën tjetër. Si mund të jetë i mençur një njeri i cili e ka shitur xhenetin dhe çfarë ka në të për një orë të vetë me kënaqësie të kësaj bote? Ai që e njeh mirë Zotin largohet prej kësaj bote i pangopur nga dy gjëra, nga e qara për shpirtin e tij dhe nga lavdrimi për Zotin. Kur ke frikë një krijesë, jeta me të bëhet e padurueshme derisa të ndahesh. Ndërsa kur ke frikë Zotin, prania e tij të qetëson dhe afrimi me të bëhet i dashur. Nëse dija do të kishte dobi pa punën, atëherë Allahu nuk do t'i kishte qërtuar rabinët. Dhe nëse do të kishte dobi puna pa sinqeritet, atëherë Allahu nuk do t'i kishte qërtuar hipokritët. Largoja atë të keqe që të vjen në përmend, nëse nuk e bën, ajo do të kthehet në një mendim, atëherë largoja atë mendim. Nëse nuk e bën, atëherë ajo do të bëhet një dëshirë, atëherë luftoja atë. Nëse nuk e bën, atëherë ajo do të shëndrohet në një qëllim dhe pasion, e nëse nuk e largon, atëherë ajo do të kthehet në një veprim. Nëse nuk i kundërvijesh shpejt me një veprim të kundërt, atëherë ajo do të bëhet një zakon, e atëherë do ta kesh të vështirë të largohesh prej saj. Devotshmëria është në tre nivele. I pari është zelli i zemrës dhe i gjymtyrëve për t'u larguar nga gjunahet dhe ndalesat. I dyti është zelli i zemrës dhe i gjymtyrëve për t'u larguar nga të papëlqyeshmet. I treti është zelli i zemrës dhe i gjymtyrëve për t'u larguar nga gjërat e tepërta dhe ato që nuk i interesojnë. E para i jep njeriut jetë, e dyta i jep forcë dhe shëndet, ndërsa e treta i jep kënaqësi, lumturi dhe gëzim. Kur të vërtetën mbron gjërë në thellësi, pak të bëhen krah. Shumë njerëz t'i kuptojnë gjanat një mi një, ndaj dhe gjithherë gjykojnë në të njajtën ka. Me ndihmën e Zotit kuptoj e me të punoj, as vetja e as miqt s'mvin në kra. Kur mërzia më kap e shpresa më shkon, një fladi beft nga i njajti drejtim shpresën madhuron. Atë që Allahu e ka krijuar për ta futur në xhenet, shpërblimi do t'i vi vazhdimisht nga situatat e vështira, e ndërsa atë që ai e ka krijuar për në zjarë, gjunahet vazhdimisht do t'i vinë si pasoj e dëshirave. Kur Ademi kërkoj për jetësi në xhenet në përmjet punës, a ju dënua me daljen prej ti, ndërsa kur Jusufi kërkoj të dilte nga burgu në përmjet ati që e interpretoj andrën, që ndroj në të edhe për disa vitet tjera. Kur mbi një njeri bie caktimi i Zotit i papëlqyeshëm për të, atëherë para ti shfaqen gjashtë skena. E para, skena e monoteizmit, sepse Allahu është ai që e përcaktoi dhe në bazë të vullnetit të tij u krye, ai e bëri që të ndodhë. Gjithmonë ndodh vetëm ajo që do ai dhe kurrë anasjellta. E dyta, skena e drejtësisë, sepse në të kryhet vendimi i tij dhe shfaqet drejtësia e gjykimit të tij. E treta, skena e mëshirës,
Në këtë përcaktim të Allahut, ndonë se i hidhur, mëshira ka qenë mbi zemrimin dhe hakmarjen, mëshirë që ndodhet në brendësi të ndodhis, jo shumë e dukshme. E katërta skena e urtësis. Allahu e vendosi të ndodhë kjo gjë në bazë të urtësis së ti dhe jo ashtu kot, pas një qëllim dhe përfitim. E pesta, skena e lavdrimit, nga që Allahut i përket lavdrimi dhe falenderimi për çdo gjë. E gjashta, skena e robërisë. Kjo sepse njeriu është tërsisht një rob i Allahut, mbi të zbatohen vendimet e Zotit të tij, sepse ai është pronë dhe rob i tij, dhe ai vepron me të si të doj. Suksesi i pakët, mendimet jo të drejta, mosdalja në pahes së vërtetës, prishje e zemrës, përtatësia në përmendjen e Allahut, humbje e kohës, pakënaqësia e njerëzve, largësia që krijohet ndërmjet njeriu dhe Zotit, mos realizimi i lutjeve, ashpërsia e zemrës, mos pasja mbarësi në jetë dhe pasuri, privimi nga dia, poshtrimi, shtypja nga ana e armikut, ngushtimi i krahërorit, sprovimi me shok të këqinj që të prishin zemrën e të marrin kohën, streset dhe ankthet e gjata, jeta e padurueshme, shqetësimet shpirtërore, që të gjitha vinë si rezultati i gjunaheve dhe pavëmendja në përkujtimin e Zotit. Ato mbijnë nga toka ashtu siç dalin kërpudhat pas shiut, ashtu siç vjen shkrumbi mbas zjarrit, e të kundërtat e të gjitha këtyre vijnë nga devotshmëria dhe bindja ndaj Zotit. Mbajtja e drejtësisë është diçka e rrallë. Luma i që mban drejtësi me Zotin e tij dhe e pranon se ai është i paditur para dijes së tij, i mangët në punën e tij, me gabime në veten e tij, neglizhent karshi detyrimeve të tij dhe i pa drejt në veprimtarinë e tij. Nëse Allahu e ndëshkon për gjunahet e tij, ka vendosur me drejtsinë e tij, dhe nëse nuk e ndëshkon, ka vendosur me privilegjin e tij. Nëse njeriu bën një vepër të mirë, kjo vjen prej mirësisë së tij. Nëse Allahu e pranon, kjo është një mirësi e dytë, e nëse e kthen, e bën këtë sepse ajo nuk e meriton të dalë para tij. Nëse njeriu punon diçka të keqe, kjo vjen si pasojë e braktisjes së Allahut, si dhe nga fakti që njeriu nuk është i pagabueshëm dhe kjo është drejtësia e tij për të. Kështu njeriu do të shohë më mirë nevojën që ai ka për Zotin dhe padrejtësinë që i bëri vetvetes. Nëse Allahu e fal për këtë, kjo është vetëm mirësia dhe bujaria e tij. E gjithë fshehta në këtë pikë qëndron në atë se njeriu duhet ta shohë Zotin vetëm si bamirës dhe veten si mëkatar apo si neglizhent. Çdo gjë që e kënaq duhet ta shohë si mirësi të Allahut ndaj tij, ndërsa çdo gjë që e hidhuron si drejtësi e Allahut për të. Miku për mikun. Kur njerëzve u prishen shtëpit, miqtë dhe të dashurit e tyre thonë: "E jeni t'i ndihmojmë miqtë tanë." Po kështu edhe miku dhe i dashuri i besimtarve, kur vitet kalojnë dhe ata gjenden nën dhe, do të kujtoj devotshmërinë dhe bindjen e tyre në këtë botë, dhe mëshira e tij do të ripërtërihet për të ardhur sërish në ndihmë atyre trupave të tretur. Dy llojet e xhelozisë. Xhelozia ndahet në dy lloje. Xhelozi për të ruetur dikë që e do dhe xhelozi kur diçka e papëlqyeshme futet ndërmjet teje dhe tjetrit. E para nuk mund të plotësohet vetëm se nga e dyta. Xhelozia është e lavdëruar kur atë që do është e turpshme ta doje edhe dikush tjetër, si për shembull gruan. Ndërsa për dikë që e do dhe është mirë që të duhet edhe nga të tjerët, si për shembull të dërguarin e Allahut paqja qoftë mbi të, dietarin, madje edhe të dashurin e zemrave, Allahun, qofti lartësuar, nuk mund të imaginohet që të kesh xhelozinë e llojit të dytë, ku dikush tjetër është ortak me ty, madje një gjë e tillë është smir, hased. Xhelozia e shëmtuar ndodh atëherë kur dashurinë që ke për Allahun t'ja kushtosh dikujt tjetër, apo kur ndërhyn dikush për ta prishur këtë dashuri, apo të mos jesh i sinqert në dashurinë që ke për të, duke dashur të tashojin të tjerët këtë dashuri e tjerë. Në përgjithësi, xhelozia që duhet të kesh për Allahun, rrehna atë se çdo kohë dhe çdo vepër duhet t'ja kushtosh Allahut, po kështu
duhet të bëhesh gjeloz për çdo kohë të humbur, e cila nuk është në kënaqësinë të dashurit, Allahut. Kjo pra është gjelozia e robit, gjelozi jo e përsosur, ku dalin pengesat dhe gjërat të cilat të largojnë nga dashuria për Allahun. Dhe përsa i përket gjelozisë a Allahut, për atë që e do Allahun, ajo të reguhet në pakënaqësinë që i dashuri i ti të kaloi me zemër nga dashuria e ti, të dashuria për dikë tjetër, duke i bërë kështu Allahut ortak në dashurin me tjetrin. Allahu bëhet gjeloz kur robi i ti vepron ato që ai ja ka ndaluar, ndaj dhe Allahu për shkak të kësaj gjelozie e ka ndaluar imoralitetin, qoft haptazi e qoft fshehurazi. Njerëzit janë robrit dhe robreshat e ti. Allahu bëhet gjeloz për robreshat e ti, ashtu si që bëhet gjeloz një pronar për robreshat e ti. Allahut i takon shembulli më i lartë. Po ashtu a i bëhet gjeloz për robrit e ti, në rrasë se ata duan dikët tjetër veç ti, deri në atë pikë sa kjo dashuri ti qoj ata në diçka që Allahu e ka ndaluar.